Sot bëhen 15 vite nga tragjedia e Gërdecit, ku në fabrikën e demontimit armëve humbën jetën 26 persona dhe rreth 300 të tjerë u plagosën. Për çdo vit, familjarët e viktimave zhvillojnë omazhe tek memoriali i viktimave në periferi të fshatit Gërdec, të cilët ende kërkojnë drejtësi për njerëzit që humbën. Ndonse magazina e kthyer në fabrikë për demontimin e armëve shpërtheu duke u marrë jetën të paktën 26 personave dhe duke plagosur 300 të tjerë, ende askush nuk është në burg. Dosja prej 90 fashikuj e Gërdecit, hetuar përgjatë viteve 2008-2009, është rrequr nga arkiva dhe ndodhet në SPAK, por ende nuk është dhënë drejtësia e duhur.